Ja çka i bëri Fejesa Angjëllusha Saliut. Engjëllusha, e njohur si Engji, vazhdon të mahnitë ndjekësit e saj në Instagram. Në postimin e saj të fundit ajo shfaqet me veshje moderne dhe thekson bukurinë e saj të jashtëzakonshme. Me flokë të gjithanshme dhe një buzëqeshje të ndritshme, ajo ka krijuar një atmosferë pozitive duke tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Vendndodhja e fotos, e pasur me natyrë, e gjelbër, me qiellin e kaltër, e bën atë edhe më tërheqëse. Engji si vajza e këngëtares së njohur Shyrjete Behluli, ka trashëguar jo vetëm talentin, por edhe stilin e saj të veçantë. Komentet pozitive dhe pëlqimet flasin për dashurinë e fansave ndaj saj. Një kombinim i elegancës dhe freskisë, Engji po tregon se është një nga emrat më të njohur në skenën artistike. E shoqëruar gjithmonë me një stil unik, ajo është një frymëzim për shumë të rinj. Fejesa duket se ka zbukuruar akoma më shumë. Pa dyshim, Engjëllusha vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes dhe postimet e saj na ofrojnë gjithmonë një pamje çeliku të jetës së saj plot ngjyra. Na ndiqni duke klikuar butonin subscribe për lajmet më të reja.